poter male. Asco in panione. Che parla se sono passata nel se patata di sì. Alo. Ue biri. Kuyu bir. Kuyu aplam. Kuyu o Herkules. Ai e mërzit për këtë dashë në ura, jo. Alohi bëll. Për te e din që nuk i për nane. Ama më ka marrë mollë me ta prejka të ftyrë si tepi. Me ka një që atë? Me mes djas burë në veç. Alo, da bëllëme. Qysh marrë me jashën po flana? Ua, ja kom shqit shpine, edhe një në pas blëku, di qka? Ta shkyp në që të me mua, dhe desa t'ja bëj një zgjidhje. E, pe në në nanës. Si si alë, vaj si nga shakë dhamë njëta. Ishtë një dhamë. E ha të ka një në atë, e o peke më nga në atë. Jo, josh! Që e vëllat që të nërë jërgën, ti o për dotë me lotën. Që e për të adreqë. Po, josh, o dreqë. Biro, a jetë umni? Po, po, po një është mirë, pëllë. Unë nesër kësmet e kom balonën në levi. Ku, ku në me? Që? Qa po është për vjenë? E kom vronë një turkë. A, ah, jam është ditë bre për atë tukë. Qëp, qëp, qëp se për të hadreqin. A, që shumë kësaj. Që ke bon, që ke bon, hajtet ka të zemë qysh, që ke vro? Aha, birë, dëner. E din të atë. I thash pjekma medium. Unë e paja një erën e pulës pak nuk mëj. Bile edhe kam qef me një pulën të bëhë pak, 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 pak. Edhe i thash po qarit, si ta jo konga që është. Mos me qitë dy nerit sës të bardh me huder. Aj! A, vesh të më ka dal indioni i vëgël për para. Dëm dhe copa në ras gjyks e të latë. Dhe konë vena kom lënë. Ja ty të lumët, se mirë ja paske bo. Po ku i qitët sës të bardh dy nerit. Ngëm, nesër jam aty. Sonte jam në Itali. Sonte e kom njët me hinë cisternë, vesh një shlaf e marrë me vetë, sa për me marrë frimë. E nesër si të vinë Tiranë, direkt fletorej për Prishtinë. Kështë që dilë me rëmë. Pa se dhe me takë, si shoferi jem të përës, i të dhe të bjenë këtu. Ngëm të pena i banë hufit. Falë zemër. Të du fërtë. Edhe në du fërtë. Edhe në du fërtë. Në të reduëm shumë. Qafën si zugu të adridhi. Ti dele merë. A, i s'ka marrë mollë o pësë për mua, qka? Qaf, qaf, quf, quf, tik, tik, tuk, tuk. Pi bëndë fëshek zjavrë ta. Shumë e të rendu mo. Shlimtori, këtë sërë në këgo. O, kry zemër, hajtë se dalë nëjzët marrë, heqë më stanim. Hajtë tash, qës? Hajtë qatë, qës? Ja mu jo, dhe aty po. E, ti kësha pos me atë tua. Vesh 3 dit. Atë shi u jetët. E, doli e maj mirë. Qështë ko bo beset? Mirë be, bab, qështu me problemet jetës. A di mos pëdallë sot pëvroj një onin krejt, bab. Brava, bobe, qa është duhet? Me që vroja, din se me mu me trao shpull, është i natit. Rypa. Azo, djem. Set ka morë një përsen këtu në klëp tunin. O shumë, shumë i nënsishëm për mu. Balësh, babi po vika? Qështë me tësu babi po vika? Ati që të bi grësht, ha dreqin në dhija të qëti. Pro, do të mja bo një pritje se e meriten. Sekretar, ti organizeni një pritje të madhështore që shdin ti. O kry, gato, kry, për kanë është fjalla? Fjalla është për begjete, për... për grun tem të por, razën. E kam gru, ama e du si nani. A mami u ka vjen sët, baba? Eee, bobi qëtë ka me torë, mami ty. Fucking hell njeri, ha? Po, djem, sëtë në vjetë gruja jam për Gjermanisë, razën. Do të me bo një pritet mirë, edhe ndodhë si ne kujna i shkenderë, vaden, e nuk ka mirë. Po, jo, për ka po një pritje. Pse ajo në Gjermani e tiktu ati, që ka ndohemi me bashkë me interesat? Aja ka najtë se do është me rujt dokumentacijën e Gjermanis, për shtashe kishë bo një fashë skandolli, kështë që vjen. Pro, djem, kër djena e, i ko dhe vejës, i ko dhe huqje, më sferin e se në palidhje, e runë në besojnë. Gjysh, e stërvitja kemi majtë, sot? Pa, edhe stërvitja kemi majtë, vjen në rozë, edhe aja ko qef pak një po, do stërvit juve. Se interesat, aja një futbolin do ta? Shuj, hajde ti me mu, vaj, jo,
Hajde ti me mu sekretar se kam një farë punë. Dole jam, kena me shumë e monë në aeroportën e ti edhe jo, shavisht e kjo që të farë punën me sekretarin. Balila, a të vje dhoni me ti? Kome të marë në susu? Po që ti me sekretarin veç, po kam qef mja ngu mua abetin. Kjera bes, susu një farë mua abetin e hirë, qysh pa të marë qëtë? Po sh mu dhejmë shtef për zgjalli. Hajde. Hajde. Hajde sekretar. Josh, as një e se rrugë. Qirintor, apo një pata? Hajde, mas jam gëzem sot në disponem, që më vje më mi hajde. Falendere. Ej, apo më kalzove pëse i thuj mamit, pëse si thuj non? Se atë në vetë vjetë rrav sa bedin i thuj non. A kjo jam jam këgja e re edhe i tham mam. Pa në të shetë përtit? Jo vre sa bedin ti po bërtet. Aho e reja? Se qa po të vim besave dhe në qa po të vim? O e ka njoni një festival të nanëve dhe si të është mirë për hatër të platës, ja jep në vend në parë. Oni! Hajde dot, hajde dot. Qka kemi? Gëm. Qyre mërë, edhe fshimi dhe biseda që që kam. A ti fshion e palësh? Rebe shu ujë sësu. Po, qysh për mërën dhe biseda? Dhe biseda që te i kam, sekretor se vjerë ose më hadreqi. Po, a do të fshi komplet telefonin, ta pasroj, ta formatizaj kështë? Jo, pa jo, që em, jo, dhe biseda tjera, ti s'ki nevoj bised me ty, për shanë që kom full. Po, vjen dhe, më shanë, që te i gjon? Po, mlin keslo, po nuk po t'kuptoj, se po t'kuptoj qëfar biseda ki fjone. Pa jo, em, biseda me mërenim, që kam me më... Kukuu, baj! Në morinën ke fulla? Pa te? Kja, kja! Hëtta, po! Një është kënë valushja, ej, me morinën, ej! Kja, kja! Soso, me le gërë, bëllë mu ha! Për kone ki fjollin, ma sakë si është lotë, po më në gërë? Qërebe, kom shku me mëma se këto që të fshinjë, gjonë që të zëmë hadrejë që pirozës. Kjo? Ko sekretor bërë, pa bërë, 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 vish... A me fshi? Fshinje, fshinje, fshinje se më adresin. He, bre, që adresin? Ja qova në zamër, ven me fshi, ja qova... Ko ne qëve? Kërkoj falje do, po unë shkoj... Ko, ko sekretor, a qëkina ja pjojme? Bërë, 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 fshinje, fshinje se më adresin. Ko, ko! Që kje me sësu? Ku shashtri sa balja? Që kje me sësu më stani zonë? O kry balesh. Qefët. E fshime? Po kre qefët. Një mrejnë në kishtë tashë. Aha, se në torë se si na qelën e të kërë. Që të ka vëzërën tashë. Dhe fshetësit bëja. Amo dajmi, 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 dajmi më ka dosh me femë. A bukuria, a pëse nështë në veterana, pëse e rëvesha, nuk i ti sekretorë. Që është me një farësike sekretorë, dëshmi fërtë. Për familje soj kytë bëmë, me dhe të kënë. Zdeshën në malon se zdeshën në malon, kur që ju shesh? Na deshën e tonë, deshën fërt, pishën bëza, bash tri bejna hon. Ne ditë pa dalë me tonë sekretorët. Së të kom full të kanis me kajtë. Vovue, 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 së najke. Ta shqaki, svelke. Qaki mëre, svelke. E ti këm p***a në shku, bam, të kanis me full. Ta jo vën tjetër ta më kanë do vodër, ta përdujmë më martu me dikant tjetër. Ta shmobre, ta përvala. Nej, se do dajtëm që të përqa të jo, në shkruva në shpirë, a muzike vani me, së muzike vani me. Kur ne ditë pëhinat fashitore në katungë në që të, në shkru që sojnë malë që një letër në dërë. Kur me qëllat letër në shkujë gërë të, jam e ty, jam e varë. Letër të dashëriqë. Po, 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 po. Hetë një thonë sekretor ditën e dosmes, coj. Përshkri në dhe ty një kryshit të këm kopa tonë. Pëpëp, nga ec, pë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 
Dajte, tra ne kema zmeje. Po, on se gledo 2 metra moshkullin, po. Flak të bolla, gota, syte, kaltet, o tra ne shen qikat mas meje. E qka ndodhe me atë qike ndot? U kollë. Që u kollë, shpo më në nuk kollë. Shkollet njëri, familja soj për ne shen me plina, me cër, u pat kollë, për ta shu, se mpilqeke mo. Ku, lot, ku që janë kalcu? Eh, unë e po shkej në aeroport për marë rozën, që gjithë për të njëmi e këtu. Lot, një me, vëqën dhe t'i shka këmë. Ha, bre, shka për të vëqën dhe t'i shka. Këmë ditë dhe marveshe me artë moshën për internet dhe për...
Guaj, ku je sekretor art motion, a? Po suaci i kanë marrë tash edhe këtu sportet e këtu krejt, i kanë edhe tash t'i lidhë. Me sport e me krejt! Zoj, ku je sekretor, falj, balj. E ku e moshtë, t'ona? Po. Dhe? Po, më desh me pargu me parët klubit, lotë se nuk pata. Nuk më përnë e ke kartilat, që ato dit i pata, kesh kesh financiarisht, edhe ne këm pargu. Pa, ti te shfarë më të zhjamon e basketbol? Ja, dhe lotë kërë zhjamon. E, falj, fëse për ditit që e basketbol, hajte. Ja këm pargu edhe të baba e nona të. Tjetër? Më desh me pargu për edhe në kodën e parë dhe dytën, se edhe le të kanë edhe baba që ka do në këshyre dhe nona, me dyre se vera. Tjetër më të zhjamon e basketbol? Edhe vlaqe që hua. Në morë e klubit? Po, lotë, e bëjnë mërveshtë, se më desh një apagu vjetur edhe se kjo ofrën e mirë. Qa sa ka ndërë kja? I ka 2 mujë, lotë. E pëse më m'ka të zënë sen? Po, jenë disponim, ka orë gruja edhe në thash... Ata në brejës që zanë, ta unë... Edhe një me lotë, që të e kom një faturë? Ashtë që kje, po, po që që kje është? Është prej pro computers në Gjilan. Një dy kompjutera, kësi për gaming, ja ku më pagur që lindore, se pa qef. Ani, mire, e o dishtë me... Unë e pëjëci... Qa pëtë e pëtë dishtë ka ti përshka? Dishtë me këshidhu dishtë ka. Hajde, për që pëtë? Një lidhje me glubin Gjilan për një banis dishtë ka, po ta qep një investimi bote, adi në ofër lapidore së stresi që të. Po? Që, na si klubi kemi formu një fondacion, FC Lota, adi mi undimu njerëzve në nevoj. I kemi gjithë një dy bashkëtëtorë në Gjermani dhe në Zvicër që kanë kontribu me ka 1.000 euro edhe ti je një 308.000 euro, dikun një 310.000 euro dhe i start jën në lidhë. E po ta qef një investim me bo, po tregoj ma sanet tani në detorë. Ja, fëll, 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 me bli një banis qështu, për dhondre. Për kanë? Për dhondre, lotë, i ka kesh punt. Kesh punt, adin nuk mundet kush jush një alidhë, thashtë. Ja, me polët mija, hitë, shkërgjë, asnona, shkërgjë, dhe boni, boni, diqka, pa e ditën e dreqet hanë. Po, pa e kemi bli banesën, mëse bëndër faslët, mëse bëndër faslët. Pëse për një kohë shtë dur? Pa thash, u tuta mëse për mbjene. A la unë dreqë, që zemë e da unë ta. E kemi bli lotë banesën, se ka nevoj tani dhondre t'i këten tani gjdo mujë. Pëse mujë? Po. Sa vjeti ka dhondre? Nuk e di sakt. Ja, fel që ti e din sakt sa i ka. 93 vjetë. So? 93. E kur, po prit ka e mena këtë i bërgjën e, 20.000 euro, 300.000 euro, so lështë. Poj, se pas nëmë në lëtë. Po mu i mi thonë atë mena pagu me rotë, për një 10 djetën e se. A kona i djevojt? Ja nuk kom. Si ka që zote. Që mirë është me bo mirë lëtë, gëmë në që sekretorë. Që është të kësharesh, pjumë ma. Ja, me të atë. A të e me që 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 i kam set face, pa mbje gruja, se drejqit kish home. A të vita shë edhe unë e gru në aeroport, balesh. Bab, a parkurë në aeroplona? Pa me baba ta parkurën të ukë. Aha, se unë e ku menu a edhe që rrinë kështo nalt, bab. Veq i zgosin dhe shkollë prej pushtit, të hypin njerës edhe njësë të aeroplionë, me hitë sprej këtu. Baba, aeroplionin parkurët në tuk? A, jo, jo. Qësh, babja, ja se edhe në vetë pithu, vetët nuk jetën qësh njësë të aeroplioni? E, bab, se helikopteri pra rrëme një vend, qështë? Baba, qështë është i maru me najtë një vend? Nej, se livrit ka pak, ajde, si kur shel një akur të frynë, ajde. Paj 2-3 cm mundet me pas ati lëft. Shumë shpejt, babo, s'kini me po dhe torin me qësi aeroplioni privat. Si t'be gjetit, babo? E me baba t'a shtrajten, babun? A, babës, ku m'bo pare unë e tash. A ti tash t'i pelu bukën dujont me gjem, jo veç t'njon e nonë, no? E, lat, a i ka bon raza buc me botok sa halo i ka që ashtu bret. A rebeja u shala hire por zhu dhe me s'pet pa lidhje. Pa, unë e do grunë ta, në e i ljup. Kështu e pota në kuptimin e mirë, e du shumë. Edhe ti me të shkën si Maca Amini, e on me të jomë si gishti edhe thuni. E me josht, te u këtë qëftë edhe ti, ha. Te lasht e jomë, ha? A, je. A, më shumë te lasht e kështu, pe natyres. Bobës, erdë momi.
O, debil! Că e ne... A, pluma! Că e bir? E bir, a? E multe? Ce cadole, cadole, șat? Pat pa ka si turbulenta. Me pa bir njani që ke ullt nga të meje. 2 metra burri ke ka fshurët prej tutës. A, josh, dreqe, ku je me josh? Që e valasht sajde, tu je mënu jetën ka pak. Aj, zi e mare josh, karbi. Jam. Natyra ka dosh vet me konun pak ma një zi. Që? Dali momit? Ku je dali momit? A, be josh, kom pas me abortu që qlirim darin. Pës di shka menuva, di shka dhe tak u tërhuqa një hap mrapa, qesët. Ja, falimderit shumë mam, a mo u dosht me kryqa të farpune krejt, mos më mqit ke dy janë heq, qërë në qovë më keni morë. Hajde qafë e mamin. Po qëfar qafë, me këqërë e qafë full mas parit. Hej, pëshë leguen, ku jashe i pata bukër e koni vëgjel. Me një dvore mojshë radiatori, me një dvore kryt e kina. E gape, gupe, gape, gupe! Me ke qani, hes më në qafë e mamin? Ja, familje me këllus me jem. Qave, dëshë në mën, hejt. Hajde. Që sa ose ke po? Brava. Hajde, a shkojnë në shpetash? Ja, janë shpetës për shkojnë. Du me shku drejtë në stadion. Ane, u bo, hajde për hëllë në kjerë. Së dhe në kjerë, ku e ki kjerën? Që, me shtonë, me taksi jena. Hajgore të botin me mua? Ku e ki kjerën, ku është kjerëja, ki bo së dara, qa u bo? Na, je pa jese kjerën shpetë, ka po malet në herë me taksi mon, hajde. Që të punë e qarujnë në shpetë. Hajde. Ja. Onë nuk i besoj kur kujna lati e dhim për të mirë. Jalo, që dhe të për mos. Der sechste Parteitag in Bewegung geht zum Ende. Raus! Den mami më bjerë, mëse këndë shumë. Kama që. Kërë e tranta jemë. Ku që shumë pas ka marrë molli me vëzit, kuku! Hej, para me ndëmëre që dy muj, jëm të ena për kufina, a nek një poshtë dhe për pjetë, kuku, latë me nëzikur këm rritin në Italia. O, ma në presu bala i kësa. Ecë mare. Te kalu, e sdo, qashtë, bravo. Jo, kuku me atratia. Sekretar. Falestas. A për njëti grune latës? Jo. Razën. Ja, asën, ja. Gjure, Raza. Me dy zëja e ka emrin, para me në. Raza. Dreqë është, ha? Shumë e keqë. Shumë e pështirë. Po, a? Kur gjohë, do me thonë, lata nuk o kur gjohë, në krasim e ta, lata është baladë. Balade elitës 5, jo, kjo është fuzë. Ja, nuk me njërë, së përdi. Ma ka rej nanën. Kur sa ka rej nanën? Që kjo razë. Majnë men, kujtohet, jëmë ka një vogër, fëmi. Erë nana, mbledhjet prendve në shkollë, erë dhe me marë, tu këthy, s'ke shumë ka me i rata, shumë dëshke paqare me i raka shpije t'yni. Edhe, kur ka dalë razë. Nanës ju putë në kambën, thonë u zverdhë. Nuk ka fru, jemi nalë. Kanë zjerë një farë sprejtë vogël, pëst, dyherë mu. Me ma turbulu dhe me ke shikimin mos me pa. Ka kapë një tullë. Jo tullë, po tullë, thonë thonë. Edhe, ti kanë shu nanës në shpinë. Fangë! Që tu, përka bo nana njerë. A u thuj tullë, stres? Qa ka rëndësi, bre, sekretara o thuj tulla. Po, jo, është pa pësë kështë. Po, dhe me thonë, jo re, po re. Thonë, historikisht kemi hjekë si familje prej tune,
a kemi pas gjithmonë të lashtë, që të me latë, më të shusha. Dhe shkaku i që ati dreq 3% që të brebi katastrofë, dhe më thonë, edhe baba jem edhe migja jem kanë pas pak qasjen, ta, këtu nësë ju konvenojke, edhe në shpallë në armirësri, o vla. Pse ju më bashkëpunojshë të din që mi javë laka pak? Kup e di, bre sekretar, kup e di, këtu në jau ka kajt nuk e di edhe se kemi dit në që këta janë bashkëka shtrenë. Me thonë drejtën sekretar, ti kujten që e kam letë, po one që të dytën andër mund paracitit latë. E din ti? E, pse interesant. I gurit i shakon stres. I gurit i shakon, one. Sane që më kanë dohë mund njetë, kur kujna nuk. Kur kush as në ndër s'ka mujt mi pa. Sa sfidat, sa saltat më ka ndodh. Po jo, apet jo ma i fort se guri. O, së va të është vesh muzikën, a vajtimin e ke hek, a? Po s'po kom që ka me vajtu, mo, stres. S'po kom lët, jo më tha, jo më terë, që gishti në nësyme që... Ej! Nuk... A latës, a gruja nana ishte ardhë? Gruja, Raza. Raza? Se pikti ka ja diti emnin gërës latës. A diti që ta, okej! Ma sabetin, kujdes. Ka ta lu sabetin, lata vet në kalzoj emrin. E di be, di, për thasht trok në dikun, se barën në gjit në dikun, se tullësum t'kam. Du të trehi njerë, t'kinoshat të trehi. Edhe ku ta kanë mitë, miqën që aty jam kanë. Që trej për t'kalzoj. A i ka dhimt? Pra, na kena pasre pithanën dhe të mërkurën, lo, pithanën dhe të mërkurën i ka dhimë, po, ama të mërkurën, që atër ka sati 11 e gjiz, 15 e 11, a i heci, ma dhe besë që ka së pas dhimë ta. Edhe nga, pele, që shtojnë, së që më konë, nuk e di, ti shte kam pele gjallë, së da ditë ketë botën, qështë kështë këshirë, komplet këshirë mejtë. Edhe, se kjo ke komplet ketë, tem tjetër, por e qesë, pinë temen tem, se tullë sënë të këmë... O, sa për të... Vroje, u të bashkë, vroje! Sot, ikë gjatë! Gjuje! Të në mërë? U të bashkën e nëmës. Hajde. Ho, telefoni më sësh lata. Ta, po që lata, valla. Halo. Që kjo stadiumi, këtu e këna shtru kucka, që e këna rrëthua, vëtën? Që ke farë tukë e sështë e ju një hisë, pa edhe në këna kopë. Kjo është një bandesh, do të për ndryshim në talë. Ekipa. Azu! Djem. Kjo është Roza, gruja e me porë ose në unë është lirimtorit. Kjo që një kur nuk u konë kësu, se u dosh me nëjë në Gjermanijet, e miru dokumentacionin atjit, po së fundi e ka bu një farë skandali e ju ka dosht me i. Kështu që tash e tuti kjo pjesë e klubit, kjo e dë Kosovën, e dë kitë vend, e dë në Shqipnin e bashkume, e dë mëllën e kuqe, kjo i dë qamë, arvanit asë kutë të nëzanë, ti qëkësh për dashnis, e koni dashnit ve qamë për medveq, shkijet nuk i dë heq, kështu që njështë e jërë dhe rost, klubin tanë tash e tuti. Kjo është sekretori klubit, Sabit Hoxha. Mirë se jelë. Pa qaj. Se se gjëra? Pa që bëmërtëm qështu. Konset hërnej, se në hërnej. Në bu për jetë. Edhe ti e shumë i bukur. Në ta tonën. Falemderit. Qa që ke bërë këmë? Që është parfim i kjerët. A i kjerët? Përde si ta pakat në tash. Nuk më delë që ke parfim i kjerët, du në ti këna punë. A i kush dush? Pa i plungë me të qëpanë si ty si mu? Mëre, kush ka tëpë të bo? Në të bo është edhe ty, se dhe jo adresi ju kalli kjerëve. Kanë mëre e kalli të e? Ty të kalli, ta bi dash në urën shpje dhe s'ki që ka thu. Kujna e bjën ti dash në urën shpje, pa e di që ta bi Afrikanës në sifër të shashtrisi. Mëre e bjën Afrikanës, ohe, he, he, me në pa fulle të patrishi, qështu. Patrishi të hanë. Më një mërë para djaullit së zbanë, ej. Kajtë atë vazhdojnë? Kishtë e dhe zunja rozë. Shhh!
Jo, sa bedin ishe ki luftës, ta kom përmen shpet edhe pës e ke pokur. Veç pak, veç pak. Shta kom punën e. Hehehe, që leguet. Atë kujtohet 94-ën, kur pat e shku mja lip 80 marka për me shku në Gjermani. Pa, që shpesh. E që kjo mutis ti pat jep. Edhe ish dole aty me një gërt pëmve, hajke. Ja, s'kam valohi. Qa është, është në vërtet, ola? A nas kishim një gërt as pëm, heq. Pa, në kom vrra se na vynë. Edhe në krym punë. Në vynë që të ka klugë. E, mirë si edhe një... Në që leguje se me bo me të kopë sakicën, dras, gjyksit, ke qëta njerës të trishtoj që e kishtë. Mirë si edhe njerë zonja, ras një klubin të uaj. E, për besej që ato i kal... Jënë të kalumë, mësat. Mirë si edhe. Kërë Sabedini? Sabedin Gjoja? Pa, që kërë Gjoja? A je si e burë? Mirë falbiderit, unë nuk i këshiri kërët e huja në si, hiq! Edhe, vrandë një shka sot pas kamerona i shim dokët. Kjo është kanare, letari ju në? Shia i mirë. Unë jam me shpëqorë dhe fanë gjeva, gjenë. Kjo është Gjerdan Shashiri. Kej, jo, e, jo, është bërë. Qa të arot? Së të uaj, të gjeshë kërë që shirë. Pa, më së të bramë, më së të prasë të. Alo? Njejta? Pa, pa, njejta. Që shë jeni me, a jeni mi, që më falë. E, që ta ma për një? Ja. A pa të këtë e një fara, ose a pa të rejë në unë njënit? Rasti të ullë. Që ka që rritë, a? Pa, që ka që rritë. E din ta. Shumë i ka mërzi shpiuna dhe ne. Dresh i luzën e fleshta hëndë. Familjaresht na nuk mujna me dëru shpiuna. Kjo e Gjakova. Qere, me Gjakov, as dosëm, as dej. Pe, shakini me mëneve Gjakovë, më lështu. Hajta ta qy. Jem bjella ka ka të nartë me zveti. E, Roz, dhe më honë që kjo është FC Lodra. Këta janë para shumë, jena dhe tjerë, po mungojnë. E jemi njeftën dhe të në vazhderë. A, pëshet! Dresh që të hëmë! A, pëshet! A, do, lotë plasë! E, mami! O, lotë, në që të ambjent keni ushtrua? Gjithë ke pluhën! Gjithë ke gëba vlakë! Pa, që duke na ushtru, bili qështë tash, këna me qitë lejtarët më stërvit edhe ti ki qef mi po. Ja, që tash ti nuk peqet lejtarët më stërvit, heq po peqet në pasru fushën. Pa, në me se ma vëllë, ne ti mojna stërvitja tani ma vëllë. Oj, jo, po të thëmë, me njëherë kanë më dollë me pasru fushën, ja ka një strupe me më brollat. E të shka, vështë ja filiali gjithë dhe tani vazhdojna me pasrim. Jo, ve mamë se në kom nevoj ma për gjinë, se unë jam rrit ashtu. He, doli nonës vetë, ha. Pa, di që gjinë kur njetë nuk bëndam, veç hajtë bënd gjinë. Amo, mamë, konga jemi ka bo 30 milion view, sa e dhe, ma rrën shtë ashtë i mamë. A, po da, unë e kësha marrë me konë që ma jemë. Ha, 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 Jo bre mamë, se sëti ku në vishë, që mirë është. Dhe zekshte, pataj tak, i bevigung, get zum ende, halt! E cilë kino në kabelajnës. Gre momin, se ngën momin të vlasë, momin e ngën njërë kënë. Ano babë, qëre ve, mirë janë, qëre babë. Që mund është të shtrejt, babë, që këtë, tre mjerë i gumë ble, babë, qëre. Hajtë se mirë, mirë, hajtë e ndranë kështë me të mabërë. Për një minut të mjë pa në fush, edhe për dyur e rrëtlojmë kajtë fushën e këthej në amon. Zënje Ros, nështë ta i shkon mirë, atë me angazhu në e kompanit pastrimit, që mës mi shti lojtarët me pastru fushën, sepse këta jënë dedikumë vëqë për futbol me lukët. Hajtë! Jo, rrashtë e kaltër. Hajtë! Në gëne, i kota vese, për ma mira me ngu. Hajtë e djemë tash, hajtë e vazhdeni në punë t'juve, shkëni masoj, në Ebe jof, ebe jof. Gau shëmbëllur, ha? Pa. Kështë. Që pasë u jam? Qërë e besë këtë orë, qërë? Gau e zë u jam. Lë majtë që e merë për gru. Qësë lotë për ti? Ti e ki për gru, e ke marë për gru njerë. Haja, pa, e dija, mo kështë si lafë, edhash. Që pa kaltëm.
Kush janë këta? A, këta janë këta të rritë, këta... Që që tëjmë e se këta? Jeni ura. Pa, jeni ura. Ta vinë mas dite, që të është rritë. Ju kërkoj falje, nështë e për ju për ngajet, në respekt për ty lotë, respekt për zonë e në razë. Po, ishtë konë një lotë, një këthy pak futbolit. Adë me pas një vëmendje ka futbolit. Edhe pak ditë kena me fillu me ljoj, ishtë dosh lotë me fillu pak me stërvitja, adë me bo gati. Respekt zonë e razë për pasërti, pa pasërti nuk ka kur gjë, por neve na duhet me këthy pak vëmendje ka futbolit. Po, a vesë sobër se ju të një mele futbolit edhe së tërvitit edhe fara, vesë sobër ti. Bab, unë e duna me hejst ashti, se sonë të e kom një koncert në shtojpa. A ke hongër buk doli jam, ku e të shku? A djerë mami me ty se ti valoj e pak i të rëlav tut në trena i kështu jate, ha? Jo be mam, se që jo me Sabedinin, këtë gjithë thome mu mas me jep. A po, ngononën. Si të hepsh në kërë mënis me mlajmru në telefon. Kër të mërish të gjysa e rrugës me mlajmru në telefon. Kër të mërish atje prap me mlajmru në telefon, apo nin? Edhe nga mirë që po të thëmë, mos ga bo me mpi soka në gutë, veç limenka, sa tje qesin drogë. U kri birë. Qysh me birë? Nonë e ki? Be bab. Majtë. Hajde Sabedin. Nuk ga mos të imtar. Djem, nga një mirë. Dej sot ju ka ecë që shu ka ecë. Prej sotit, nuk ka mo bëgët bleme. One ka me gatu. Po, mësë më këshër latë. One gatuj, one ju laj, ju krehe, ju shpërlaj. Bile, bile, qëtash me njëherë du të muqu një ka një mu la, se zhëllin e bo, era së tërvina të jardë. Qështë ku mënën të mina gaën, të është mina bote ja? Hej. A di mërë që ti mund është me konë djali jam, a di që në gjimuj me t'jep ty. Po mdo këtë shkifar gjimi me t'besh lava, për në temë. Fej, po shqeve t'hon këtë dreqi. Gjem, doj me ngu qatë të troza se pëtiri, ko këtë dhe farveset veta, që që në hadë hini mbani mu pasru, kjo ju pasru në nëmë, dojtë mu pasru, s'im që me bo. Kjo që që e ka fol, nuk vjen shprejo në 30 vjetë i ka mu vla, me më pasru kjo mu. Halë t'i klapë, mëre! E jo, qlirimtari, 2022, maj forti. E jo, na myti kokaina. Hajde drëllë, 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 bëthën. Hajde drëllë, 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 bëthën. U qa ta kisha rej, ta kisha myt, myt, myt. U qa ta kisha hyp, nalt, nalt, ta kisha hyp. Unë jëm tari, krejtve, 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 u klej për mës. Unë jëm tari, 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 krejtve, u klej për mës. Ullu pak ma pushti tari, ullu se pe ham pazari. Ullu, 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 ullu se pe ham pazari. Tash pasi vështë ka ardhë gruja, a ke menuni me qëfar dëtyre kemi adhonë? A qëfar pozitë ku me pasë në kljopa? Për sekretar, që ishë qëfar pozitë, që ishë i bjenë? A jam gruja, jam edhe kljopë është një, me të është një lopës në të vetë. Baj, që lotë, ishko mirë me specifiku. Tha dhe mune me në nëzirë probleme në tarnën. Për shambu, është pak e tipër kjo për mi pasru lejtarët. Pa, vërtet është. E ko që atëfar vejë si pasërti. Bëllë e mënu mja hekë sekretore, ku më rejësi sa pa pati hova. Qashtë është e? Që që këmë pranu? Po, kështu e du, sa bërnesh. A, ja vëlla shpatë është. Sa arin pas plakus në luftë kjo më bëj kjo operacion? E, s'ko, hesh me tonë, s'ko bre. Si këta të gjithë universal që janë, dhe që i bojnë këtë të liziro. Qashtë e kje? Ha, bë që aki? Që, gjithë ka nëmër për tali, pas kanë qitë një deklarot së cilindorit. Po, e, pëse? Po, i pas kanë shokë këtë estroden vërgevi. Ve dalun ki jem, e kom su me shau si pat lirë, qa dit? Ja, lot nuk është nejgore kje, nuk është nejgore se s'ko nevoj me him konflikt me gjithë ata njerës. Na, që pa thet? Oj, non, bre. Non, në stadion e kisho, sleq tash. O, dhërma, bre. A jema mirë? Oh, ken ka na koj nonën për pak bre. Po normal se jep shegojës për të li par njeri u shoqë, po normal që gjujnë. O, sa bedem bre. Ja. Ken ka na koj nonën, mu ma hupe dhe që të fomë që kam. Aqqë.
Oh, hajde bjellë! Oh, birë, birë! Qyqy, veç edhe shkim ka me të pajlo. Pas të ullëm të shpijon e zonë e rosë. Shatë, pik më ka boqa i djallë që e lamë në shkuvet. Më stanin të tash ajo rritë o boqë në lëgje. Që në lëgje? Ja, që në lëgje, ta. Këpër më stanin se sabedini është me tonë, më stanin. Edhe, upa. Qeve, sabedini për dirë, gëna më ne e mu që kam rritë. Allo! Për falës të abedin se lota, lota jam. Qysh? Ku është njëmëtore? O, mirë! Ku jene ju? O, kri, qëta është bovina me njerë? Qo, bolo? Ka bua zes dita. Ma pas asur mundi kësht shlirëmëtore, ma pas ka gjut me orë. Ku është asur mundëre? Nuk di, se kretore veç, dikujnë pas amikojt në nësër. Josh? Qum më njerë të shpia vjetër me mona armatimin e nërë. A, që më thëj! Më së gotni, Brellok, më së gotni, se nuk i dihet. Kështë në gjëdham? E hata pa gjitë natë, e më peke më më natë. Kujo, Josh? Që vëlla... Qëto në jargon t'ju... t'ju pëndot me lotën. A, që kërën në mbanjo? Ja, rrë, rrë, shtu, vëzë së besatën e. Që kje e kje? Ska është me të mëzohë, kanin. Gojim katë. Kush është Maria? Roza. A, që kërën mbanjone? E dhe të bëne, e është i dhe të bëkje. Qysh mërë me jashën për flena? Si në gjitha, e dhëmë se e për të pasirë. Aj persona shumë i nëndësishën për mu, kështë që dohet me pritë me... Vjen një person shumë i nëndësishën. E, jote, që kjo është kush është? Kur, sekretar, bëmë është, bëmë, bëmë, pëshinje, pëshinje, së më hadrejqë, pëshinje. Po, a? Tre, patër, aksion. Mish pa kjo qysh në ditën e dosmës. Pa, mdeke sekretor. 2 metra moshë, në kom flekte barba, syte kalte. Përsh ashtë treske, kejt mas me je. Falë se në mëndë e paske bojnë, hajde. Jo, e kemi bo një fondacion për klube për FC Lota, fondacion e FC Lota, adhe mjë një mund njerëzër ku shko nevoj. Jënë të budi për një 310.000 euro, i kemi gjetë edhe disa bashkatëtorë që kanë kontribu me ka 100 euro, 2 vetë, kontribu të rafale kiti, 310.000. Kësa mund? Pa. Sa vjeti ka Londrin? Nuk e di sakt. So, so, se, dine, sakt e di. Nuk e di.